do të mbri nga momenti në moment dhe unë akoma nuk kam përfunduar së paketuari. E ka parë njëri kollarin time? E kene qaf, Dave. Ne? Po, faleminderit, Simon. Mos haro çorapet e trasha, Dave. Është ftohtë në Europë. Faleminderit, Theodor. Gjithashtu nuk duhet të harrosh edhe librin e udhëtimit. Unë kam shënuar të gjitha qytetet e mëdha që ti do të vizitosh. Shkëlqyeshëm, Simon. Pa të mendohem pak. Këmishat, pantalonat, gjaketat, çorapet. Mos po harroj ndonjë gjë? Mua! Alvin, e kemi diskutuar mbi 1 milion herë këtë punë. Të lutem, Dave, unë kam nevojë për pak kulturë në jetën time. Kullën e Eiffel, orën e madhe në Londër dhe Luvrin në Rom. Luvri ndodhet në Paris, Alvin. E shikon, unë asgjë kam idenë ku është Luvri. Të lutem, Dave, më merr me vete, të lutem. Alvin, po ta them për herë të fundit. Ky është thjesht një udhëtim pune, nuk është as pak praktike ardhja jote. Pastaj, unë kam punësuar një person të mrekullueshëm që të kujdeset për ju, ndërkohë që unë ndodhem jashtë shtetit. Zonja Miller duhet të jetë patjetër, Dave. Mos bëni kështu, djema. Zonja Miller është grua shumë e mirë. Juhu! Jam tek dera. Përshëndetje. A ka njëri në shtëpi? Këtullar! Dave! Djema! Vini, këtullar! Më dëgjoni? A më dëgjoni njëri? Do të zbresim poshtë me njerë. E po, taksia ime sa po mbërriti. Jam i sigur që do të më marrë mali për ju, djema. Ore! Një minutë të lutem. Dave, mos haro gjaketën. Oh, faleminderit. Edhe biletat e avionit. Faleminderit, Simon. Faleminderit, Alvin. Mosu mërzit shumë zemër, shumë shpet edhe ti do të shëtisesh në përbot. Jep, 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 ki kujdes me ato, Sfinksin, kot fare. Që kur është interesuar Alvi për lojën rreth botës për 30 ditë? Që kur ka filluar të besoj se vetëm në këtë mënyrë do të ketë mundësi të shikoj botën reale. Kemi njerëz në të gjithë botën që po presin 5 milion dollarë diamante, por ja që nuk po gjejmë as kënd për të shpërndar ato. Që më thua për Gjamalin? Oj, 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 e kemi përdorë shumë shpesh. Gjamali i di mirë ku fint. Më falë, Sofi. Ne kemi nevoj për njërës të rinjë. Dikët e kësili Gjamali nuk do të shonë të kur. Dhe mos arro kur, vëllaj dashur, që vitin e kaluar Gjamali arritit në grabiste 3 milion dolarë si dhe diamantët e të shmuar të mrekullushëm, spektakular të pakrasushëm dhe nuk e di po, qëta dhe më? Falem derit, Sofi. Claudia, të lutem, nuk është vendi. Jepi Alvin, edhe pranë fitove. Sa shejtan të bestishëm. Nga e majtë, Alvin, nga e majtë. Ka mundësi të më lësh rehat. Por kësuaj nuk ka përkëmituar. E dëgjova çfarë the, Theodor. Ty të duhet të kalosh nga rruga e shkurtë përmes Fixit, Alvin. O, Jondi, është shumë e rrezikshme. Është mundësia ime e vetme. Oh, my God.
është veç një loj. Ti nuk do më mundje kur, si kur të ishte një udhtim i vërtet. Au, po e thua me të vërtet? Po, shumë e vërtet. Nëse unë do kisha para të mjaftueshme, do të garoja me ty që tani. Nuk do të lejoja të fitoja. A mos po mendon dhe ti atë që po mendon dhe unë? Mos u bëj qeqake, Claudia. Është shumë e rrezikshme. Janë në fëmijë të vegjël. Pikërisht. Kush do të dyshonte tek ata? Jo, Claudia, asje bëhet fjalë. Më dëgjon mirë, Klaus. Nëse mendon që unë do të lejoj të ma prishësh këtë punë ashtu, se që bëre me marveshje. Kështu se që ma kujton, ty vazhdimisht, unë në ndërsova shumë Gjamalin, edhe nuk do të ndodhë ma. E për mirë tjetë e vërtet, këtë herë do t'i bëjmë të gjitha si pas mënyrës time. Vetëm nëse do të kishe një pasuri të tërë, Alvin, kam frikë se nuk do t'a dim kur fituesin. Më falni, ju lutem, po nuk mund të rinim pa dëgjuar bisedën tuaj. Ne thjesht po pyesim veten se cili nga ju do të fitonte me të vërtetë garën e udhëtimit për rreth botës. Unë do ta fitoja. Asgjë bëhet fjalë. Ajo do të fitonte. A do të pëlqente të vinim një bazë të vogël? Pse jo? Unë vë bazë $1,000,000 për këtë bukuroshen. Dërsa unë vë bazë për të zotrin kaq bukurosh. $1,000,000? Ju po bëni shaka, apo jo? Pa, dyshim që jo. Ne jemi shumë të pasur dhe shumë të mërzitur. Në lejoni që të prezentohemi. Emri im është Klaus Fështin, dhe kjo është motra ime e dashur, Claudia. Dhe Sophie. Kurse ne jemi Chipmunk-ët, ndërsa këto janë shoqjet tona Chipettes. Chipmunk-ët dhe Chipettes-ët. Oh, sa të mrekullueshëm. E po atëherë si thoni, a do ta merrni parasysh këtë bazë të vogël, eh? Oh, një bazë tillë do t'i bën ditët tona të mërzitshme shumë, shumë më të bukura. E po, un jam dakord. Edhe un. Çfarë? E po atëherë u vendos. Ne do të sigurojmë gjithçka që ju duhet për garën tuaj rreth e qark botës dhe ai që kthehet i pari do të marr $100,000. $100,000, the? Kjo është fantastike. Të lutem, Simon, ti mund të më ndihmosh? Absolutisht jo. Unë refuzoj të bëhem pjesë e kësaj marrëveshje të shëmtuar. Në regull, Theodor, kemi mbetur vetëm ne të dy. Na duhet vetëm zëri David që thot. Përshëndetje, zonja Miller. Unë dua Alvin, Simon dhe Theodor të më takoj në Europë. Miru pafshim. A është gati aparati regjistrues? Më duket se po. Unë nuk arrita besoj se ju po mashtroni zonjën Miller për një pako me karamele, Theodor. Se pranoj dot. Për dy pako? E që mund të dua më? Një udhëtim vajtje ardhje në përbot me shpenzime të gjitha të paguara dhe një mundësi për të fituar $100,000. Përveç kësaj, ne do kthehemi përpara se David të vinë në shtëpi. A e kupton që atje ku ndodhe Dave është ora 3 e mëngjesit? Pikërisht ashtu. Do ta kem tërësisht në dorën time. Përshëndetje, Dave. S'kemi, Alvin. Alvin. Thjesht po ndjeja mungesën e zërit tënd. Kështu pra, gjej kush është në shtëpi pikërisht tani, Dave. Na nuk e kam idenë, Alvin. E pra po të ndihmoj. Jam unë, Simon dhe Theodori. Kush tjetër, ha? Zonja Miller. Shumë mirë, Dave. E po, erdhi momenti për të ndarë. Doja të thoe që ishte kënaqësi e madhe që folëm bashkë, Dave. Miru pafshim. Alvin? Miru pafshim. Miru pafshim. E çfarë do bëjmë tani? Do të bashkojmë të gjithë shiritin dhe do të bëjmë gati për zonjë Miller dhe do nisemi për udhëtimin tonë rreth e qark botës. Pa të shikojmë tani, Alvin do bukën me rushtë të thatë. Simon kekun anglez?
Theodor ha bukën me banane, feta portokale, drithra, të gjitha llojet e kosit dhe sanduiçet me gjalp kikirikësh. Kik me reçel më në ferash, mes të skuqura me bukë të theku. Por do të na telefonoj Davey, val? Po. Alo? Ç'kemi, Dave? Wow, çfarë rastësi e kjo? Ne sapo të kishim lëgoj. Sigurisht, prit në linjë. Zonja Miller, është Dave. Ai dëshiron të flasë me ty. Alo? Ja që nuk e ka fajn vesh ytë, zonja Miller. Ndoshta është lidhja jo e mirë. David, mos je gjithë dehur? Për shëndetje, zonja Miller. Unë dua Alvin, Simon dhe Theodor të vinë të më takojnë në Europë. Miru papshi. Masuaj dhe njëherë, Davy? Klaus dhe Claudia janë duke na pritur aty brënda. Shpresoj të mos jemi vonë. Simon, se si ndihem që e gënjëm zonjën Miller ashtu? Ajo ndjesi quhet faj, Theodor. I jam i tani djema. Më në fund vendose të vish. E po, ja që dikush duhet ta fitoj këtë garë. Ju lutem, zoti Firstin, ju përgjërojem të ishtë një donë nga kjo marzi. Mos ja vërveshin ati, Klaus. Ne jemi gati për të nisur garën. Oh, Simon, të lutem, mos u shqetë so kaj shumë. Dhe tani po ju informoj për rregullat. Se cili prej jush do të marr një drejtim të ndryshëm nga tjetri. Dhe për të siguruar që ju i keni ardhur vërtet rrotull botës, do të lini nga një kukull në 12 vende të ndryshme. Aty do të jepet një kukull e skuadrës tjetër për të verifikuar që keni qenë vërtet atje. Skuadra e parë do të fitojë $100,000. Oh, 100,000 dollar. Simon, si mundon? Cilë rrëm duhet të marrë skuadra jonë? Mirë pra, nëse gulni këm për ta bërë këtë që, mos kaloni në drejtimin e lindjes. Galajme të gjova se nga i drejtim po afrohet një uraganit mërshëm. O, faleminderit për këshillën të ndë, Simon. Shfar gjinje shtari. Ai është pa që kejsa dhe Alvin. Hej, më sigura i tje tuk e thëmë të vërtetën? O, Janet, mos u trego kaq naive. Ai na e tha atë vetëm për të na ngatruar, sepse ai nuk do që ne të fitojmë. Në përvendet tuaja. Ju lutem, mendohuni edhe një herë. Nisu. Duhet të vish brenda, Simon. Ua, si nuk më shkoj në mendje kjo më parë. Ti e di se si funksionon kjo gjëja, Simon? Atë që kam i den, Alvin. Shpejt, ikim që këtu. Huh?
e shpifur. Ende mendon se kjo është ide e mirë, Claudia? E po, unë i kam varu shpresat tek ata. Jamal nuk do dyshoj tek ata, as edhe për 1 milion vjet. Më duket se do kemi një uragan. Ah, për herë të fundit, Eleonor, a shqipojt fjalë për në një uragan? Po, korierët sa po unisën për rrugë. Do t'i marrësh diamantët e tu. Ti vetëm sigurohu që ti mbushësh kukullat e mia me dollarët që më takojnë. Oh, luaj me të, Klaus. Nuk do të vdesësh nga loja me të. Ndalesa e pare vajzave është Bermuda. Ndërsa djemt do të shkoj në Mexico City. Ka ndonjë tjetër në linjë? Oh, mos u bëj që sharak. Në shtëpi janë vetëm Klaus dhe Mario. Edhe Sophie. Do të lidhemi sërish? Oh, sa fantastike ishte kjo ide që më erdhi në mend. S'ka marrë në fund, Claudia. E çfarë mund ta pengoj? Ku është kafja ime? Alo, a ndodhet Jamali aty? Pa, më thuaj çfarë arrite të zbulosh. Ndalesa e parë e vajzave është Bermuda, ndërsa e djemve. Ti umbe përsëri, idiot. Kjo është një nga çorapet e mia, firmato. Oh, Klaus. Mario, ku dreqin është kafja ime? Po vi, zonjë, me njerë. Duhet të shkoj, do të telefonoj sa po të marrë ndo një informacion. E po, si zvan, nësa duke ti do të shkosh në Bermuda, dërsa ti komo në Mexico City. Vendosim kukullën në sombrero Leila. Wow, po kjo nga doli. E morëm një kukull dhe jemi gati për të nisur. Dua dhe një copë të madhe me... Lëre fare, Teodor. Ju tash, djema, që s'do kishte probleme. Nuk ka
asgjë për të shqetësuar vogënuçet e mi. Argëtini hyn sapo ka filluar. Kjo është festa jonë vjetore. Zonju Shafarshtin, çdo gjë këndej është në rregull. Ata vepruan sipas planit. Unë mendoj që duhet të presim. Ai personi duhet vi këtu. Nuk mendoj se ke të drejtë. Pastaj ne po humbasim kohën e vlefshme. Po ne nuk kemi qenë kur në fund të detit. Dhe ne nuk e dim çka atje poshtë. Qetësohu, Eleonor. E vetë një gjë që na prit poshtë është kukulla jon Chipmunk. Dhe mos harroni, nëse fitojmë, do të marrim 100.000 dollar. Thank you.
kishim humbur pa të. E di këta. Brit li, po kukulla mirë është. Qfar? Unë po boja shaka. Ha, pritë një vajsa. Ne pritë një botë të arë për të parë. Signora? Ka një telefonat për ju nga Europa. Skëlqyshëm. Oh, më falë, Sofi. Alo? Vajzat pas kanë bërë 7 dorëzime, mrekulli, po djem të më thuaj. U, lajmi mrekullushëm. Mirë. Mos ndoshta të laga me ujë, që nush e shpivur, ha? Më duket se të pëlqen shumë humori, apo jo? Kjo është lajmi më i mirë që ka marrë ndonjëherë. Më mbaj të informuar. Oh, oh, Sofi! Oh, që ke lagur! Oh, oh, jo! Oh, voglusha i me e gjorë! Oh, Klaus! Nuk të rjetë rehapte! Oh!
Alvin. Ti nuk e qen kur në Athin. E po me sa duke do kisha dashur ta bëja që më par. Unë dua të porosis një kuskus të madh dhe dy petulla me vrim në mes. Po shumë shpejt, jo lutem. Unë pashe para. Britni? Alvin, po ti çfarë je duke bërë këtu? Ne jemi rrugës për në Stamboll. Po ti çfarë po bën këtu? Ne jemi rrugës për në Kairo. A keni patur ju vajza ndonjë shqetësim gjatë udhëtimit? E po, ishte një burqë. S'kemi patur asnjë shqetësim përveç një udhëtimi të qetë. Po ju? E po, ç'është e vërteta, un kam një parandjej sikur udhëtimi ishte si buke djathtë. I vetmi shqetësim që kemi është se duam të këndojmë. Dhe të jemi të sinqert, na pëlqen vetëm rock and roll. Por ju nuk e keni këtë problem, apo jo? Jo, sigurisht që e kemi. Jo, ju nuk e keni. E po në rregull, zotëria fama vet. Me sa do që të vëm base, ne jemi më të mira në rock and roll se ju. Ne duhet t'i vajmë këta të dy lart. E marë për djemë të mi. Tua të udhëroj diçka të veçantë. Me qenë se i kam lënë vetëm në shtëpi të tutë. Ej, mu duken si djemë të mi ata të tre. Apo do t'a bërë.
Jam, jam me mirë, s'jam, s'jam me mirë, dhe ne jam me mirë, jam për veten time. Jam, jam me mirë, s'jam, s'jam me mirë, dhe ne jam me mirë, jam për veten time. A? Edhe kjo më duaj. Erda, erda, pricepi. Erda, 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 alo. Përshëndetje, zonja Miller. Oh, David. Telefonova thjesht për të parë se si po shkojnë gjërat. Oh, çdo gjë shkon mirë dhe është më shumë qetësi në shtëpi. Kjo do thotë që Alvin po sillet mirë? Vërtet? Po ky është një lajm shumë i mirë. A mund të flas pak me tredjemt? Mirë, pse nuk mund të flasësh? A mundet Alvin? A mundet për çfarë? Për të folur. Mirë, po unë nga ta di këtë, David? Hm? Shiko, zonja Miller, unë telefonova për të parë nëse gjëra shkojnë mirë. Çdo gjë shkon mirë, David. Atëherë, përshëndetit djemt nga ana ime. Po pse nuk i përshëndet vetë djemt? Mirë, por a munden ata? Po munden, po çfarë? Lëre fare më mirë, është knajsi që fola me ju, zonja Miller. Edhe për mua, David. Edhe David, bëj pak pushime, mirë? O, zot, këj shkreti ka humbër fare. La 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 la. Jeni të baft. Unë ju kërkova të merrnit vetëm një lëpirëse nga ata kalamaj e ju më shkënjyet. E kuptoj që më duen bura më të mëdhenj, më të fort për të përfunduar këtë punë. Goca, edhe pak dhe gara jon mori fund. Ja ku janë, pikërisht si si përshkroi Xhamali. Eja tani, më mirë të ikim që këtu. Shkoj qyeshën, dalesa e fundit në Egjipt do të jetë një pushim i vërtet. Xhamalin dhe thua që kukullat janë të tijat për të timbajun vajzat. Por, Xhamali ka dhënë urdhër të qartë që vajzat duhet të kthehen. Unë nuk marr urdhër nga Xhamali. Unë po i bëj atij një nder shumë të madh. Dhe si shpërblim, unë do të mbaj vajzat. A, ndërro me sy hapur po deshe piciruk. Ndihmojeni të përgatite për ceremoninë e fejesës. Sepse pas 10 vjetësh, ajo atje do jetë një nga gratë e mia. Një nga gratit tua. Të më falni, zotri. Në fakt, ti nuk do që ta marrësh Britni. Ajo është tip i vështirë. Edhe, për më tepër, nuk është elegante. Dhe ajo nuk ka gusto fare. Dhe, ajo shpizon e shumë rasit jetë të shmëndur. Zotri, ajo nuk bon për ju. Nja folit putalalo
shoqe! Dhe ceremonia do të zhvillohet ashtu si që ka hije një princeshe. Nëse ju mendoni se do të martohem me ato që është sa gjysma ime, jeni të çmendur. Sa gjysma ime, tha jo? U kënaqa, u kënaqa, u kënaqa. Po çfarë donte të thoshte ajo? Ju nuk e kuptoni. As që më bëhet vonë sa i është princ, as e sa i pushtetshëm është, as e sa i pasur është. Me qëra fjala, sa i pasur mund tjetë ai? Një dhurat për ju. Ka ardhur nga shumë larg, nga poli jugut. Me lejen tuaj, madhëri. Ua, një bebe pinguini. Sa i bukur që nka. Po diamant dhe rubinët, ku kanë përfunduar, o? Do t'esh mirë, bebi bukur. Unë do të bëj keq. Me siguri të kam marrë mali për babin dhe për mamin. Mos qaj, vogëlushi bukur. Edhe unë janë duke sa murë nga që ndodhe në këtë vend, Janet. Ne duhet të gjejmë kukullat tona dhe të largohemi me njerë nga ky vend. Ju të dy është koni për para. Unë po vi më vonë. Përse nuk të regohesh më i kujdesme, Janet? Get lucky with you.
kishe Leonard? Në kosh, uj dhe pak buk. O, Eli, si mund të mendosh për të ngrënë në një moment të till? Mirë pra, le të marrim një sy gjumë për të shlodhur, në mënyrë që të jemi më të freskët në mëngjes. Nuk mendoj se duhet kishe marrë këtë rrugën e shkurtur. Është shumë e rrezikshme. Qetëso, Teodor, ky vend nuk është se pyllështrikave. A? A i dëgjuat këtë zhurmën? Jo. Po, ati tej është dikur. A i ka akoma frik nga Gogoli. Mos o trem, Teodor. Unë dhe Alvin jemi këtu pranë teje. Ti thjesht për pishu të flesh pak. Mirë? Mirë, pra. Gogoli natën? Teodor? Është dukur. Hej, po ato çfarë janë? Gjurëma të qojnë të kaj fshati atje. Teodor! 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 Që kemi, Dima? E shikon, metoda edukatës funksionon ka ende. A mund të negociojmë dhe të largohemi që këtu? Ne do t'u shndërrojmë në qenie të civilizuara. E shikoni këto rroba të bukura? Këpuc të bukura? Si edhe muzik të mrekullueshme me pëfur? Ju mund t'i merrni të gjitha këto gjëra, dërsa ne marim bebin ton të vogël, të cilin ju na i rëmbyet natën që shkoj. Si ju duket kjo, a? Negociata brillante, Alvin. E urej mendime se që mund t'i këndodhur Teodorit. Po, kush e di qëfar i kam bërë këta djaloshit të vogël të mirë? Qëfar po ndodhë kështu? Nëse unë arrita për këthej këtë gjë sakt, unë mendoj sa i tha që Teodori është princi i tyre i pavdekshëm, do me thënë është princi i mirëqenjes. Princi i mirëqenjes? Kështu po! Dhe vetëmja mënyrë që kemi ne për të mbjetuar është që të bëhemi të jemi sklevërit e ti. Sklevër? As që mos ta mendoj. Për ku do shkoni, madhëria juaj? Janet, a mund të më japësh për diçka për të ngrënë? Mos e bëj, Janet. E po ja që na duhet të ushqejmë, apo jo? Ti je shumë ndje madhe, Leonard. A? Një pinguin? Ti do të haje këtë pinguin të shkret? Mos u bëj që sharake.
Pinguini i vogël duhet të shkojnë në shtëpi pa tjetër. A ishte mur, Britney? Dhe si dreqin mendon se duhet ta bëjmë të Eleanor me fjetorim ekspres? Jo, mendova se mund ta bëjmë ne. Dhe të mbasim garën? Janet, a mund ta bësh motrën tënde të arsyetoj të lutem? Ajo ka të drejtë, Britney. Ju jeni të shmendur që të dyja. Më fal, pinguin, por këtu bëhet fjalë për 100.000 dollarë në tan. Dhe ai nuk duket dhe ashtë mirë, Leonor. Unë të thash. Mirë pra, shrup duhet të ndikim për në polin e vërriu. Edhe një luk të tërë të lutë. A i pa përkisohet. Qëfa më të bëjmë për të? Nuk e di. A i ka nevoj për mamin e vetë. Alo? Zonjë, kemi lokalizuar vajzat. Ata kanë devijuar 1000 milje nga rruga që duhet të bënin. Çfar? Me siguri që ato i kanë zbuluar diamantët dhe kanë vendosur të përfitojnë nga kjo që. E po, ne zonjë, ju munduam t'i dalojmë. Na vjen shumë keq. Nuk kam nevojë për justifikimet tuaja. Unë dua dollarët e mi dhe mos bëni gabimin të ktheheni pato. Thank you.
ku është balona. Le të shkoj. Shpjegojnë këte zonjush Klaudjes. E po shua e ti këte. Mirë në gojëm të vetat të mërës. E ti shkem përmërësit e kokët. O, nuk të të gjithë. Mirë në gojëm të vetat. Unë nuk e kuptoj. Pse duan gjithë na i marin kukullat ne? Sepse këto janë kajsh të bukura. Oh, pa shikoj e këto fityrë në vogële të ëmbël. Ta prisni një minut? Ua, shikoj e një këta. Diamante! Hapi dhe këtë tjetër! Duhet të ketë me mira dolar në së cilën prej kukullave! Nuk arrit të besoj këtë! E gjithë gara ishte sa juar vetëm për të shpëndar diamantët! Dhe nëse ne jemi në rrezik edhe tim duhet të jem pa tjetër në rrezik! Duhet t'i gjejmë urgjentisht! Ora 3 e mëngjesit dhe princi Teodor i ka shkuar mendja për kërpudha. Më vjen të jap një dru të mirë. Alvin, u mbush kupa. Hej Alvin, shiko çfarë paske këtu. Po tani çfarë ka Simon? Kjo është një gjuhë lashtë antike që do të thotë flijoni në hënën e plot mishënje princ. E po kjo nuk ka as pa kuptim për mua. Sa budala që jam. Fjallën princ duhet ta lexoja për para mishënjes. Unë e lexova mbrapsht atë. Aty shkruhet: sakrifikoni princin e mishënjes kur të jetë hëna e plot. Ata do të flijojnë Teodori pikërish sonte mbi trupin tim të vdekur. Mos thoje të thoje mbi trupat tanë të vdekur. Dëgjoni, po sikur ne të këndoj një këngë, do t'ju pëlqente përpara se të ikim? Vaj, vaj! Uori bori? Mos valla i donte të thoshte uli fuli? E po? Ja vlen ta provojmë. E uno, dos, një, dy, tre, katër. Thank you.
Mua të më marë shumë, Mali. Ata ishe shumë të mirë me mua. Dërkoj një kartolin, Teodor. Kaluan dy ditë dhe nuk kam asnjë lajm. O, të budalen të paft. Ku treqin mund t'jen? Do t'i gjej, dhe sikur t'i gjej fundit që bëjnë në jetë. Dhe kur t'i kem gjetur, e di unë. Koka ime. Claudia, është ora 5 e mëngjesit. Çfarë dreqin po ndodhë? Asgjë me rëndësi, Klaus. Sofis apo theu vazon? Ti budalaçke vogël. Ajo ishte një vazo antike shumë e vlefshme. Mjaft. Me të vërtet, Klaus. Mos u bë budallat të them. Shko ktheu në shtrat tani. Çfarë? A ka ndonjë lajm? Po, një personi ka parë diku. Do të zbresin në aeroport sot në mëngjes. Do t'ju takoj atje, inspektor. Do të të shoqërojmë ne në aeroport, Mario. A mbërritëm në shtëpi? Teodor, po që se pyet edhe një... Prit një minut, erdhëm në shtëpi. Ju lutem vendos në rripa tuaj të sigurimit. Ja ku janë? Që ju shikoj? Mos në thuaj, fëmine! Po, ne i dim sekretin tuaj të diamantëve. E, po atëherë, mos bëni ndo një budalallëk. Thjesht në epni kukullat. Për kujdesarën e tyre. Si kishte emrin? Zonja Miller. Ej, pristi, kam një mesazh për ju nga Zonja Miller. Më jepni kukullat më një herë dhe bëni si ju themi ne, nëse doni të shikoni përsëri kujdestaren tuaj. Hey, Alvin. Sigurisht që ju e njihni, Sofim. Por nuk besoj se keni takuar Marion. A i ka një zakon që fletë shumë, shumë se që duhet. Foto! Kapelja ime! Hej, kjo më duket se është kapelja Alvinit. Dave! Ha? Dave! Dikush të më ndimoj! Djemë të mija në të lashe! Eh? Inspektori Jamal, shkojmë zotri. Thank you.
jam, jam e mira, jam, jam e mira, dhe në jam e mira, jam për vetën time. Jam, jam e mira, jam, jam e mira, dhe në jam e mira, jam për vetën time. Ha të shojmë tani, zëti David mrim me linjën europiane. Oh, oh, ja ku është aeroporti? Edhe pak minuta dhe ne do të kemi nisur udhëtimin ton për në Costa Rica. Oh, edhe kjo është për shëndetin tim. Zoti pas. Oh. Jo duhet të kishit vënë ripin e sigurimit. Unë shpresoj që të gjeni vrim ku të futeni, bastard. Edhe në ëndrat e mia të këqija nuk e kam parë makine në këtë gjendje. Sonja Miller? Ti e ma? Që po të shojmë sërish, Dave? Apo jo? Pa shiko, qenë kanë miqtë e mi të vjetër, Klaus dhe Claudia. Një doli për ty, Claudia. Nëse guzon t'i prej kështë edhe një fije sofistime, nuk do të mjaftoj jeta për t'u penuar. Këtë sjedhje, unë mund të prisja vetëm nga Alvin. Por jo nga ty, Teodor. Më vjen shumë keq, Sonja Miller. Faleminderit për ndihmën tuaj, zot inspektor. Faleminderit juve. Prit pak, hej! Po 100 mijë dollarët e mi, ku i quat? 100 mijë dollarët e tu, karën e fituam ne. O, vërtet? Vërtet. O, vërtet? Mjaft me kaq ju të dy. Kemi shumë gjëra për të biseduar bashkë. Po, Dave. Si thoni si kur të lini David dhe nga së makinën, Sonja Miller? Asi më shkonë, më. Pasta i bjena, nga rja e makinës më relakson. Hip në makinë, David. Por, Dave, ne tani duhet e ishim të shtrirë në pjashët e Brazilit. Jo tani, Alvin. Por ata kishim 5 milion dolar diamante. As ka që nuk kupton, tot. Alvin. Do ishim në Brazil, e kupton. Që për gojen, Alvin? Mirë, mirë. Por do ishim në Brazil. Alvin.